Rajoni Luhansku në lindje të Ukrainës po planifikon së shpejti të mbajë një referendum për të bashkuar me Rusin, duke ngritur kështu frikën për një skenar të ngjashëm me krimin. Lajmi bëhet i ditur nga lideri lokal Leonid Pasenchik, i cili tha se mendonte se në të ardhmen afërt, qytetarët do të mbani një votim për t'u bashkuar Federatës së Rusisë. Rusia në shkurt njohë pavarësinë e dy rajoneve separatiste në lindje të Ukrainës, Luhansku dhe Donetskut. Pasi njohë si shtetet të pavarura, presidenti Rusisë Vladimir Putin nisi zyrtarisht pushtimin e Ukrainës. Forcat ruse në Ukrainë duket se kanë zhvendosur tani më fokusin nga një ofensiv toksore e cila kishte si objektiv kryeqytetin e Kievit, duke dhënë përparësi rajonit të kontestuar të Donbasit në lindjen industriale të vendit. Sipas BBC, Rusia tani do të fokusohet në marrjen e kontrollit të Ukrainës lindore duke aneksuar plotësisht rajonin e Donbasit dhe duke vënë kështu një kufi të ri midis dy vendeve. Donbasi ka dy provinca, Donetskun dhe Luhanskun, pranë kufirit rus dhe që nga viti 2014, të dyja këto provinca janë kontrolluar pjesërisht nga rebelët e mbështetur nga Rusia.